Diçka e pazakont zakont po ndodh në Amerikë, në të muaj pas ndarjes nga jeta e Kobe Bryant dhe vajzës së tij. Kobe Bryant dhe vajza e tij Gianna ndërruan jetë pas një aksidenti tragjik në 26 janar. Helikopteri me të cilin ato po fluturonin u përplas në një kodër dhe fatkeqësisht nuk shpëtoi askush që ishte në bord. Ngjarja shokoi gjithë botën dhe menjëherë pasaj nisën postimet në rrjetet sociale për basketbolistin dhe vajzën e tij të ndjer. Mirë për së fundmi është mësuar se pas kësa e ka ndodhur t'i qka e pasakont. Si pas Baby Center në Amerikë është rritur shumë populariteti i emrit Kobe dhe Gjana. Emri i basketbolistit është rritur me 175% të popullësi, ndërsa a i vajzës së ti Gjana ka pësuar një rritje akoma më të madhe. Si pas qëndres në fjalë, Gjana ka pësuar një rritje me 216% gjatë këti viti, ndërsa një nga emrat më popullor në Amerikë, Karen, është ullur me 13%. Kujtojmë se Kobe la pas bashkëshortin e ti Vanesa dhe tre vajzat Natalia Diamante, Bianca Bela dhe Capri. Për më shumë video të tjera, mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin Gota News.